BDI do ta merrte përgjegjësinë për të formuar qeveri nëse LSDM ka dyshime se mund ta bëjë këtë punë, deklaroi antari i kryesisë qendrore i integristëve Rafiz Aliti. Ai bëri thirrje LSDM-s që t'i pri procesit, sepse ka pas vete 70% të qytetarëve të Maqedonisë. Unë nuk e shoh fajin apo të ndërkombëtar, të faktorit ndërkombëtar. Lidhja Social-Demokrate ka kërkuar nënshkrimet e faktorit politik shqiptar dhe Lidhja Social-Demokrate duhet t'i pri këtij procesi. Nëse ata kanë dyshime apo kanë hamendje se nuk mund ta bëjnë këtë punë, atëherë duhet hekin dorë, le t'japin mandatin një partie apo shqiptare në këtë rast, mandatohet dikush prej shqiptarëve me 67 nënshkrime dhe gjithsesi sa atëherë ne do t'i prinim atij procesi. Kështu që unë pres nga Lidhja Social-Demokrate, është obligimi atine që kanë marrë 67 nënshkrimet deputetëve dhe mbas atyre qëndrojnë mbi 70% të qytetarëve të Republikës së Maqedonisë dhe askush nuk e ka drejt të luajë me vullnetin e qytetarëve në këtë rast. Edhe pse përkrajnë që të negociojë për qeveri në emër të gjitha partive nënshkruese të deklaratës së përbashkët, nga Aleanca për Shqiptarët nuk kanë koment se a do ta përkranin Ali Ahmetin si mandatar për formimin e qeverisë. Qendrim të qartë në këtë drejtim kanë nga Lëvizja Besa. Zëdhënësi i kësaj partie, Orhan Murtezani, thot që personat që janë të dyshimt në rastet që ka hapur prokuroria speciale nuk kanë përkrajen e partisë së tij. Personi në fjalë vështirë se do i kishte përmbushur parakushtin e parë të Lëvizjes Besa për formimin e qeverisë së ardhshme, i cili thotë se në atë qeveri nuk duhet të ketë persona të cilët dyshohen nga prokuroria speciale publike dhe gjykata ndërkombëtare. Për VMRO do përmendin përveç Gruevskit, çdo kush tjetër që formon qeveri mund të shkaktojë trazira dhe prishje të stabilitetit. Ata janë të mendimit se qeveri duhet të formoj ai që ka fituar zgjedhjet. Kryetari i LSDM Zoran Zaev është i mendimit se nuk mund të formohet qeveri pa parti shqiptare, kurse asnjë parti shqiptare në këtë moment nuk ka disponim që të koalicionojë me Gruevskin. Teorikisht, ja të supozojmë se Nikola Gruevski mund të fitojë 62 deputet. Me cilën parti shqiptare do koalicionoj? Ai kishte 62 deputet, por ishte përsëri me BDI-n në bashkëqeverisje. Pas takimeve të djeshme me delegacionin evropian, Zaev, Ahmeti, Sela dhe Kasami ishin në një vijë që proceset për formimin e institucioneve duhet të përshpejtohen.